Mirë miqë, jemi rithyer sërish në studio pas hapësirës publicitare. Ishte koha për të përshëndetur gjithë ata që në fakt bëjnë të mundur realizimin e këtij emisioni dhe na mbështesin dhe sigurisht reklamojnë ekranin e televizionit sot shtat. Ndërkohë, siç e thash edhe pak më parë, ju shikoni pas shpinës time, ka shumë zënës, ka plot, janë një klasë e 10 nga gjimnazi Gjesh Pekmezi këtu në Pogredes, në kuadër të lëndës të qytetarisë, mos gaboj. Do të flisim për radion, televizionin dhe fati i tyre që në Pogredes ka një televizion, por sigurisht që ka dhe një radio. Erdhën për të vizituar ambientet e televizionit sot shtat, për të parë pak a shumë si punohet këtu para dite, mes ditë dhe pas dite, emisionet, edicionet informative, por sigurisht kemi edhe ne disa pyetje për ta, ashtu si do kemi edhe disa pyetje për profesorin Ilir Laçkën, i cili ka sjellë edhe nxënësit këtu. Unë po vizionohem në CEP, në mënyrë që të vazhdoj edhe me pyetjet me profesorin. Së pari, mirëmëngjes gjithë, faleminderit që erdhët. Mirëmëngjes. Edhe pse ishit pak paftuar, faleminderit që erdhët sërish. Kështu vini ju Gjesh Pekmezi, paftuar. Profesor, faleminderit edhe një herë që na kontaktuat dhe shpresoj dëshirën për të ardhur në emisionin tonë të mëngjesit. Çfarë është ky projekt ose le të themi kjo temë që keni lëndën e qytetarisë? Në radhë parë do desha të falenderoja televizionin sot shtat për pranimin e kërkesës tonë për të bërë një vizitë në studiot apo në ambientet e këtij televizioni. Sepse ne në lëndën e qytetarisë zhvillohet një kapitull i veçantë ku bëhet fjalë për informimin. Qëllimi i kësaj vizite dhe bisede është që ne bashku me nxënësit të njihemi më nga afër me mënyrën se si informohet komuniteti dhe njerëzit në qytetin tonë nëpërmjet televizionit. Cilat janë problematikat, cilat janë shqetësimet, cilat janë objektet e kronikave dhe të emisioneve tuaja. Unë atë parë do shpreh edhe një kënaqësi që unë në studion e këtij televizioni kam qenë në muajt e parë, ndoshta ka qenë muaj nëntor, i ftuar me disa maturant dhe me këtë ndjer një mall dhe një nostalgji për televizion. Po për muajin nëntor vitit 1998. Po. Një muaj pas. Edhe ishte një bisedë e çiltër me maturantët të cilët shpreknin dëshirat e tyre për të shkuar në shkollën e lartë. Tu e 20 vjet më përpara. Po. Pra këta nuk ishin lindur ende. Po. Kjo vizite, bisedë, ishte edhe një dëshirë një kohësisht e nxënësve dhe sot nuk e dinin kur vajta në shkollë, thanë, profesor, do të shkojmë këtë sot shtata? Unë thash, po, do shkojmë, thash unë atë, ja u bëra realitet se javën e parë nuk mundëm dot për disa arsye teknike të shkollës dhe javën në fund ne jemi këtu në studion tuaj për të ndarë në një gjë bashkë që edhe nxënësit të kenë një informacion qik më të detajuar në mënyrën se si punohet nga ana e televizionit tuaj, se si përqohet lajmi tek njerëzit e thjesht, cilat janë ato sfidat, cilat janë vështirësit që ndeshni ju si gazetar në jetën e përditshme për të bërë një ngjarje dhe për ta kthyer në lajm. E kuptoj. Mirë, para se të shkojmë te pyetjet tuaja një herë, kush do të përgjigjet më ndonjëherë? Kishte qenë ndonjëherë këtu ju tek sot shtata? Jo. S'kishte qenë asnjëherë. Sa vjeç jeni ju sot? 16. Jeni 4 vjet më të vegjël se televizioni. Me gjithë atë, do njëri në të armë ka dëshirë për të punuar në televizion? Në një projekt konkret, në një gjyë këshu? Po mi pëse s'keni artë për para, fjela vjerë? Shkolla, në mësu. Ok, besoj do të keni sugjerime pak më vonë, këshu që do e mirë presim nëse do të keni pyetje, do të jeni rolin e gazetarit. Nuk e di profesor ju i përmëdhe disa çështje, cilat ju intereson të dini në base e para cilat do të ishte kryesore që do të doni të dini rreth televizionit. Çështja e informimit? Po, e informimit. Në ngjarjet që ndodhin të paktën aktuale në qytetin tonë, si përçohet ngjarja dhe kthehet në lajm. Domethënë elemente që përbëjnë lajmin, mbase këta nuk i din se në një tekst të kaluar ka qenë, domethënë tjetë lajmi i ri edhe tjetë i vërtetë e disa tjera. Po nuk do na interesonte që nga ana juaj të... Në fakt, ne punojmë çdo ditë me lajme në terren. Unë përveç se emisionin e mëngjesit ka dhe kolegë të tjerë që gjithashtu punojnë edhe me lajmet. Të bërit lajmë është një sfidë. Në fakt, në pamjet parë duket si e thjeshtë, ka pasur shumë të rinjë që kanë ardhur këtu në televizion dhe kanë menduar pse mos e bëjmë dhe ne gazetari. Në fakt ne kemi pritur me krah hapur edhe kur vinë, bile u japim dhe ndonjë këshill që si ta ndjekin lajmin, si ta, domethënë çfarë përbën lajm në syrin e një gazetari, sepse realisht nuk është se mund të dalësh nga këtu dhe thuash okay, po bëj një lajm sot se po më duket mua lajm. Realisht do të jetë një problem i cili shqetëson qytetarët. Ka pastaj edhe aktivitete të cilat janë organizime shkollash apo organizime të bashkisë, por që në përgjithësi ato nuk i quaj lajme, sepse nuk janë lajme, janë aktivitete të cilat organizohen.
Lajmet kanë gjithmonë një problem në vetvete, mes tyre. Pra ka një problematikë caktuar, qoftë për mungesë investimesh, qoftë për mungesë shërbimi, që ju e paguani për shembull ndaj Bashkisë Progres apo ndaj institucioneve qendrore, por që në fakt nuk e merrni mbrapsht, sepse taksat që paguajnë prindërit tuaj, unë profesori, paguajnë për të marrë shërbime mbrapsht. Por ndonjëherë, për shembull ka rrethina në qytet që nuk i kanë këto lloj shërbimesh që të paguajnë. Lajmi në fakt është i vështirë për t'u gjetur. Më së fundi, në vitet e fundit, realisht ka degraduar pak, sepse nuk është më ai lajmi që bëhej vite më përpara, por gazetarët më së shumti janë fokusuar te kronika e zezë. Edhe po ta vini re në internet, për shemb, po të hyni ke videot e Sostatës, më shumë klikime kanë videot aksidentet, vjedhjet, arrestimet, vrasjet. Pra janë këto kanë shumë klikime se unë kam vërë vet. Dhe aty njerëzit fokusohen më shumë, janë të interesuar për të dëgjuar lajmin e kronikës së zezë, sepse quhet kronika e zezë. Ndërsa janë më pak të interesuar fjala vjen për aktivitetet kulturore, për personazhet, për një mësues të vjetër i cili është prag pensioni dhe që ka dhënë një kontribut shumë të madh, ka investuar nga jeta e tij për të mësuar nxënësit. Këto janë shumë të pakta. Megjithatë, të bëri lajm ka edhe një tjetër problematik, sepse lajmi duhet të ketë paktën 3 konfirmime. Nuk mund të vish ke shkolla Gjeshpëkmezi dhe thuash u bë, fjala vjen, janë zënë disa të rinj. U çan me thika, ku diun, u bë një problem. Nuk mund të nisesh vetëm nga fakti se çfarë më tha kjo vajza. Po duhet marr edhe drejtoreshën çfarë ndodhi, duhet marr edhe versionin e policisë. Pra do të keni parasysh që lajmi ka 3 burime gjithmonë. Në momentin më të keq ka 2. Kurse si nuk mund të ketë 1, sepse një burim lajmi është pothuajse i pavërtet. Kur ka 2 është 60% i vërtet, kur është 3 është plotësisht i vërtet. Pastaj janë të ndara gjërat. Del në terren, është operatori, unë punoj për shumë gjatë gjithë kohës me Redin, nësa grupet e tjera kanë edhe operatorët të tjerë, është Gimi Blatësëri, profesori e njef, sigurisht, është Ilir Shujta gazetari, ka qenë Albina dikur deri për para një viti, ka qenë pas dhe kolegë në shkollë. Të Gjeshpëkmezi, Albina tashmë është në Korç. Kanë qenë dikur në Ilirin. Tashmë nuk është më këtu tek ne. Dhe bëhet regjistrimi i lajmeve, pra gjithë materiali bruto sillet këtu. Olci atje ka qenë student ose nxënës tek shkolla Gjeshpëkmezi, tashmë ka fatin punon këtu. Mbase kur dikin shkollë lart ai do vi dikush tjetër mbase nga ju. Kjo vajza për shkakun kishte aftësi të mira tek elektronika dhe bëhet hedhja e materialeve, organizohet teksti, pra gazetari bën dhe tekstin. Zgjidhet një pjesë kryesore gjithë problematikës që ka trajtuar gjatë ditës. Dhe më pas futet zëri në transmetim, janë gjithë pajisjet, mikrofonat që ne kemi vendosur këtu. Në fakt, ne nuk kemi një dhomë, për shumë, po të vizitosh, unë kam të vizituar televizionet të tjera, televizionet të tjera ka një dhomë posaçme, cila është 1:1, që shërben për futin e zërit, në mënyrë që zërit hyjë sa më i pastër pa marrë zhurmat nga jashtë. Pra është një dhomë, i keni parasysh ato sfingjera që duken si ato format e vezëve? Po, po. Ajo është shërben për të pasur një zë pastër. Si zë pastër. Dhe më pas nga kompjuteri bëhet montazhi. Pastaj janë gjëra teknike, ato pjesët e kompjuterit që dalin në ajër në orën 7 që dalin lajmet, në orën 10. 10 janë të regjistruara, janë bërë pak më herë, se për shembull ato videot për çeshur që keni parë në internet janë gjatë kohës që regjistrohen, për shembull këtu në kur bëhet edicioni i lajmeve. Pastaj gjëra teknike është dhe pjesa green screen që e shpjegoi dhe vajza çfarë, që ulet gazetari, lezon kokat dhe montazhieri sërish atje bën vendosjen e figurës. Nuk është e lehtë ta bësh gazetarin. Ta keni parasysh këtë. Por ka një gjë tjetër që gazetari ka goxha pushtet. Dhe pushteti ndonjëherë nuk duhet të keq përdorur. Pushteti i katërt. Duke qenë se ka pushtet, nuk do të thotë që ti tani je gazetar, mund ta demaskosh profesorin, mund demaskosh drejtorinë e një shkolle, mund demaskosh kryetarin e bashkisë, sepse ka edhe këtu probleme, se ka është analizore që nuk të lejon të thuash çfarë do të qefi jot. Fjala vjen, por bazuar gjithmonë në fakte dhe prova. Kur bëhet fjalë pastaj për shembull për një skandal që lidhet me kryetarin e bashkisë, këtu hyn interesi publik. Pra dikush mund të thotë pse duhet të publikojmë fotot familjare të kryetarit bashkisë. Fjala vjen. Interesi i qytetarëve është i madh për ditur se çfarë bën ai gjatë ditës. Këtu pastaj futet interesi publik. Kurse për njëri të thjeshtë, siç jam unë për shembull, ose siç jeni ju, nuk është se intereson njeriu, fjala vjen, se çfarë bën gjatë ditës. Kjo është, po nëse do të bëni gazetar, duhet punë. Realisht duhet punë dhe bëhet ndonjëherë është e thjeshtë, sepse realisht kur të dilni nëpër qytet, thjesht syri juaj do të kapi problemet që ekzistojnë. Pra, mungesa, fjala vjen se qyteti jon ka problemet që janë që nga më bazike dhe deri më të lartat. Mungesa e koshave të plerave, kontejnerë të mëdhej, mënyra se si bëhet pastrimi i tyre,
Për shembull, i keni vënë re këto kazanët kur kalon i afër ç'ajër të keqë mbajnë, se nuk dezinfektohen. Për shembull, ai është lajm, po ta bësh re në gjithë qytetin. Indiferenca dhe komuniteti ndaj këtyre. Qytetarët për shembull që i hedhin plerat nga balkoni, se ka akoma që i hedhin nga balkoni. Për shembull, unë shikoj disa këtu që i hedhin. Kështu që do të tregoni pak më kritik. Gjithmonë të bëhet gazetari, do të jesh gjithmonë kritik. Nëse gazetari nuk është kritik, nuk është gazetar. Ta keni parasysh. Për lajmin. Tash nëse keni një pyetje tjetër, do të ishte mirë të dinim kështu stafi i televizionit tuaj. Po. Është në gjendje të përballoj fluksin e ngjarjeve dhe të që ndodhin në qytetin tonë. Edhe ky staf është i ngritur nga ana profesionale, nuk e diskutoj po. Që është, por si përballohet ky fluks i lajmeve që arrini ti ashtu ti transmetoni dhe ti jepni pikë së pari. Në kohë pikë së pari, televizioni sot shtat ka për momentin janë dy grupe xhirimi. Është Jamund dhe Redi, është Gimi që mund punoj gjatë kohës me Shytën ose edhe me Evën e cila punon tek shkolla profesionale, gjithashtu. Po Gradesi nuk është se ka ndonjë fluks lajme ashtu është bum. Që okay, s'po i përballojmë dot, ka një ngjarje këtu, një ngjarje atje, mund të kapë shumë kollaj. Në rastet pastaj kur janë festat që bëjnë njëkohësisht shumë shkolla organizime, janë shpërndarën grupet, janë 2-3 grupet që dalin njëkohësisht në teren. Po. Gjatë javës zakonisht është një grup paradite, një grup pasdite. Për çdo ngjarje që mund ndodhë pasdite, është grupi pasdites. Ti jeni gjerë. Në orën 4 jam unë, pastaj pas orës 4 është Shyta me operatorin tjetër. Sa i përket pastaj qarkut, kemi kolegun Tonin Frogu që është në Korç, edhe Tonini nuk është i angazhuar kështu për shkakun në studio, por është gjithë kohës në teren. Shumë ku ndodh ngjarja Tonini është atje. Ka një aksident është atje, ka një zhvillim devoll është atje, ka një zhvillim ersek është atje. Edhe gjithashtu prej vitesh sot shtata ka dhe një korespondent në Tiranë. Ju keni qenë shumë vegjël, po vite më parë, ka qenë kur nuk ekzistonin shumë të logot e televizioneve që shikoni sot, logoja e televizionit sot shtat ka qenë gjithmonë tek ministrat dhe deputetët atje. Mirë, po Ali Begeja si duket e ka humbur logon tani që punon për ne atje dhe nuk e nxjerrme. Besoj profesorë mbani më. Mbani. Pastaj arrim të japim të gjitha ngjarjet, sepse ne kemi vetëm le të themi një edicion informativ, i cili regjistrohet në orën fillon regjistrimi nga ora 5 deri në orën 6:30, bëhet përgatitja e tij. Në orën 10 mbas është ritransmetim i këtij edicioni. Në rast se midis kohës 7 dhe orës 10 ka pasur zhvillime lajme të fundit, bëhet kronika, përgatitet, ribëhet edhe një herë edicioni lajme për dal në orën 10. Në rast se është thjesht një aktivitet i cili pret, sepse pra lajmet ka lajme që nuk presin, ka lajme që presin. Kështu që lajmet që presin është më mirë i vendosen edhe të nesërmen, ndërsa lajmet që nuk presin bëhet rindryshim i gjithë formatit të edicionit lajmeve dhe rivendoset sërish. Sa i përket pastaj stafit, tu ka pas njerëz që cilët e kanë filluar nga nishi, nga aja dhe kanë ikur më lart. Duhet keni parasysh që eksperjenca në televizion lokal ju bën shumë mirë për të shkuar në një televizion qendror. Për shembull, unë personalisht pa shkuar ke vetja ime, Moza Koçiu, besoj keni dëgjuar që është sot ka BC News. Kam njohim. Moza Koçiu ka qenë këtu, bënte lajmet këtu. Anila Metollari, shumë të tjerë se nuk dua ti se kam prisë i ngatroj se unë jam shumë i vogël para tyre. Kanë qenë këtu dhe kanë ikur në televizioneve të mëdha. Kështu që televizioni lokal shërben gjithmonë si një pikë për të shkuar më lart. Pastaj edhe unë kam filluar 2011-ën këtu. Për një vit më pranuan tek Ora Newsi pastaj. Ishte shumë e lehtë për të pranuar sepse ti kishe eksperiencë në për lajm dhe të folur para kamerës. Kështu që nëse keni ndërmend që në të ardhmen mbase, se ju jeni shpejt, jeni klas 10, keni 2 vjet gjimnaz apo jo, ha? Po. Nëse keni ndërmend që në të ardhmen do të punoni në televizion Tiranë, sot shtat është mundësia më e mirë për të hedhur hapat e parë dhe për të vazhduar më lart pastaj. Tani po të flasim këta po të kemi. Po patjetër. Po. Pse televizionin sot shtat nuk ka transmetuar edhe në qytetet e tjera? Kur është hapur, mes aq sa di unë, televizioni sot është hapur si një televizion rajonal. Pra që tjetë në rajonin e Korçës. Fokus ka më shumë të Pogradecin edhe Korçën. Vite më parë, kur funksionon të pjesa e analogut, kur ka që këto antenat me, edhe me kanache alumini, ishte deri në devol, në greshi, mohor, stru, ka qënë për rreth. Pas më ngushtua edhe pjesa e transmitimit, u bë vetëm për Pogradecin, në duket në 5-6 vitet e fundit. Duke qenë se do të kemi parasysh televizioni funksionon edhe si një dritare informative, por edhe si një dritare marketingu. Pra, në rast se në Devoll, në Korç apo në Ersek, qytetarët informohen për problemet që kanë, por nuk ka shumë prurje nga biznesi, subjekte reklamash ose vinë kërkojnë për shkak të pak lekë,
nuk ka interes që ti shpenzosë shpenzimet, janë gjatë mëdha, të keni parasysh që vetëm një antenë në Çardak të Korçës, profesor Argjonte diku tek 200.000 lekë energji në muaj. Për jashtë, për jashtë pastaj mirëmbajtjen apo të gjitha problemet e tjera që ndodhin. Ishte kosto të madhe. Për momentin ne jemi në gjithë Shqipërinë. Jemi nëpërmjet platformës Sapcom. Besoj e keni para Sapcomin që është tek rruga Nain Frashëri. Kështu që unë emisionin e mëngjesit që kam me telefonatë, kam marrë telefonata nga Vlora, nga Durrësi, nga Shkodra kemi marrë përsëri sepse Sapcomi ka qenë partner me Digitalbin. Dhe ka shumë shtrije të madhe në për gjithë Shqipërinë. Por jemi në kuadrin e televizionit kablore. Pastaj pjesa e digitalizimit është komplet tjetër gjë, e cila kërkon një investim shumë më të madh dhe shteti jon ka parë të arsyeshme për mua që të paktën të transmetosh vetëm për Pogradecin ose për qarkun e Korçës, të paguash 1200 euro në muaj tarif. Tek të VSH-ja fjala vjen, që ti të futesh tek ajo aparaturë atje. Pra shumë e shtrenjtë. Duke referuar dhe të ardhurave që nxjerrin nga televizioni ose situata së biznesit në Pogradec. Po. Kur nuk është biznesi mirë në Pogradec, nuk jemi mirë dhe ne. Do kemi parasysh se marketingu është fryma kryesore e televizionit. Jemi në gjithë Shqipërinë. Po të shkosh në Tiranë, për shembull, gjithë platformë Upcom, çoj ke 157, ai shef sot shtat. Ska ndonjë tjetër më fikish. Një pyetje tjetër? Çfarë vendi zën tek ju në televizion? Emisionet për shkollën, sidomos ato me karakter shkencor, kulturor dhe edukativ. Ka pasur, unë personalisht nuk bëj të tilla. Ja kështu për shkak kur vini ndonjëherë tek emisioni i mëngjesit, vjet ka qenë një cikël emisioneve që bënte Eva, Eva Gush e bënte bashkë me operatorin Gedi Blaceri. Kishte shkuan pothuajse në çdo shkollë dhe merreshin me nxënësit. Çfarë bënin nxënësit, projekte që realizonin në kimi, fizik, pra lëndë të ndryshme. Fatkesisht, për momentin nuk kemi emision t'il. Këtë të drejt, mungon për shumull një ide ose projekt ide ose një skalet, sepse çdo që bëhet me skalet dhe me projekt ide. Pra, nëse do të vish ti ta bësh, do vish për të bësh, nuk do vish të thuash, okay, të punësuam, por do të thuash, kam këtë ide dhe duhet ta realizoj, që bëhet fjalë për 5, 6, 7 apo 8 emisione, se nuk është të thënë që emisioni të jetë i përhershëm. Pra, të mos mbaroj asnjëherë. Bëhen 8 puntata dhe mbyllet aty dhe arkivohet pastaj si televizion. Fatkesisht për momentin nuk e kemi. Do të shpresojmë mbase ta kemi edhe të ardhmen, kur shtojmë me pak staf. Atëherë si informohet publiku, domethënë opinioni publik nëpërmjet televizionit me tonika të ndryshme. Dy janë mënyrat, ose nëpërmjet edicionit lajmeve, që është në orën 7, në orën 10, në mëngjes në orën 7:30 minuta dhe pastaj një ritransmetim sërish në orën 10 të mëngjesit pas të emisionit, ose nëpërmjet faqes së webit. Sot7.al ose faqja e Facebookut televizionit Sot7, aty ku për shembull edhe kur në kohën kur nuk ka fjala vjen edicion lajmesh, tani për shembull në orën 1 ka aty hidhen edhe lajmet më të fundit, për shembull bëhet një aktivitet, hidhet pasqyrohet një tekst i shkurtër me një foto, e cila sigurisht është një lajm që do të pasqyrohet edhe më tej në vazhdimsi dhe në mbrëmje jashtë në edicionin e lajmeve me intervista, me kronika. A duhet të keni parasysh një gjë tjetër që kur bën lajm, lajmi serioz, jo vetëm që është me tre burime, por është dhe me aktorë brënda. Pra, kur bëhet një lajm, do të ketë 1-2-3 njerëz të cilët flasin për atë. Kur është kronikë e zezë, pastaj pranohet edhe pasinkrone. Pra, kur bëhet fjalë për aksident, ose për sherr në shkolla, ose për gjëra të tilla. Dy mënyra janë, webi dhe edicioni i lajmeve. Stafi plus televizionit tash nuk ka të turnale profesionale për të përgjigjur pyetjeve të komunitetit. Sigurisht, këtu unë jam Olsi dhe unë jemi më të rinjtë. Të atyret janë më të vjetër. Sot, këtë vit në nëntor, televizionin sot shtatë bën 20 vjetë. Dhe si televizionin 20 vjeqar tashmë, ka një staf të mirë kualifikuar. Edhe njerëzit që vinë aplikojnë për punë këtu fjala vjen, se në gjithmonë jemi të hapur, në nuk themi asë njerë që, okej, okay, ke artë, po s'kemi vënd në punë. Ke artë, kemi projekt, diskutohet me presidentin e televizionin, cili e zoti Bajram Fezullari, nëse ati i pëlqen ideja e të bërit, për shumë fjala vjen, në këti emisioni ose x aktiviteti, bëhet direkt. Thjesht thuhet bëu dhe bëhet, të ekzistojë dëshira e mirë. Stafi pastaj nuk është e rëndësishme është që të kesh dëshirën për ta bërë punën. Fjala vjen nuk është të thënë ti je i patjetër i diplomuar për gazetari që të bësh gazetari. Unë në fakt jam i diplomuar për gazetari, se këtë degë mbarova, por mund të jesh edhe për letërsi, edhe për një lëndë tjetër, por që e ke qejf gazetarinë. Pra ke oratori, ke pasion, je kritik, me mikrofonin në dorë, dil bëj lajmet, edhe monton dhe këtu realizohet. Pjesa pastaj e montazhierëve dhe operatorëve, sigurisht që ka punë, sepse montazhieri ka sfida të bërit lajmit, dhe operatori nuk është i njëjtë, operatori dasmave
me operatorin e televizionit, ka një ndryshim shumë të madh. Operatori dasmave Vërec ka ballë nga fillimi në fund, kurse operatori i televizionit e ka 5 sekondësh planin, maksimumin. Dhe keni parasysh që operatori rrezikohet pajisa gazetarin terren. Pra nëse ne do kemi një përplasje me X persona, të keni parasysh grushti i parë nuk vjen te unë, shkon te kamera. Kështu që rreziku për të ngrënë grushtin i parë është ai pasaj të ndërri unë. Kjo është. Unë kisha diçka, është një koincidencë e bukur që 20 vjetori i televizionit sot shtat koincidon dhe me 20 vjetorin e marrjes të emrit të gjimnazit tonë Gjergj Pekmezi. Dhe shpreh bindjen dhe dëshirën që këto festa ne t'i ndajmë bashkë me televizionin sot shtat. Patjetër. Edhe ju me ne dhe ne me ju. Patjetër, si jo. Në do të ishte kënaqësi. Në tetor e kemi ne. A e pas kemi tetor, si ne. Ne kemi 11 tetor, po tetorin e themi le të jetë muaj festë kur i thon fjalës. Shpresoj, shpresoj. Do i pyetje tjetër? Si mendoni liria e shprehjes në Shqipëri jashtë e si të thosh e vërtetë, domethënë ai keni a jeni ju të lirë të shprehni fjalën? Po. Në fakt, thuhet që është e ke për gazetarët apo për njerëzit? Për ne, për ne ka. Njerëzit shoh, njerëzit janë edhe pak të censuruar për të folur ashtu siç duan. Ne gazetarët kemi çik më shumë hapësirë për të folur. Por kjo s'do të thotë që mund të abuzojmë. Sepse ka gazetarë që lëshohen pasaj edhe shpifin si pas qefit. Sepse shpifja është vepër penale që dënohet Shqipëri. Duhet keni parasysh që janë një gjobë të mirë dhe a gjobë për in vitro, kërë i thonë fjallës. Ka liri, ashtu si që ka dhe abuzim. Pra, po ka dhe një problem. Për shumë këtu të televizioni onë, me që nëse ne jemi të kësot shtata, presidenti këti televizioni, Zoti Bajram Fezullari, në kaq vite që unë punoj, por dhe me çfarë kam dëgjuar kolegët e tjerë kur bëjmë një bisedë të afërt, nuk ka qenë një herë që të vi dhe thotë, ke bërë këtë lajmin, nuk e ke bërë, fjala vjen ke godit filanin, ik dhe ndroje. Nuk ka ndodhur asnjëherë që të marrin telefon dhe thotë që ndroje X lajm se nuk më pëlqen mua. Nuk ndërhyjm fare tek pjesa e të bërit lajme. Ne këtu jemi pothuajse si të pavarur. Ne vim në mëngjes këtu, fjala vjen nuk e gjejmë presidentin këtu. As në drek, as në mbrëmje, vetëm kur vjen, bëjmë një mbledhje, na pyet si ka ecur puna, çfarë duhet, çfarë nuk duhet dhe na ka lënë dorë të lirë. Dhe dora e lirë nuk do thotë që ne ta abuzojmë me besimin e tij, sepse ai ka besim tek ne. Pastaj ka pas televizion ose gazeta në përgjithësi në Shqipëri që janë censuruar, kanë hyn çështja e emisive, çështja e shumë ka pronar televizionit që bëjnë biznes dhe që në një moment saktuar tërhiqen sepse ka konflikt, ka konflikt interesi, ka ndik, sidomos tek pjesa e politikës, pastaj shumë ti lajme gjë ndryshe ke topi, një lajme gjë ndryshe ke klani, ka një përplasje midis teksteve të gazetarëve. Ka liri, por unë mendoj që është pak liri e tepruar sepse po ti vesh reportalet në internet abuzojnë shumë me pjesën e të shkruajturit dhe abuzojnë shumë me pjesën e lirisë së fjalës. Ti je i lirë për të shprehur, por sigurisht me fakte dhe me prova. Në momentin që dikush të kërkon pastaj fakte dhe prova, ti nuk i ke thua unë jam gazetar dhe mund ta them këtë gjë. Nuk ndodh kështu. Liria e fjalës do të jetë gjithmonë në kontekstin ligjor, brenda patjetër, patjetër. Brenda kontekstit ligjor, sepse siç e thash, shpifja dënohet. Ka shumë sot ka pasur shumë gjyqe ndaj gazetarëve, të cilët në fakt janë për shpifje, nga politikanë të ndryshëm, nga njerëz të cilët punojnë në administratë shtetërore, sepse janë ndier të fyer, janë ndier që ka pasur shpifje ndaj tyre, ashtu siç unë mbaj mend për shembull, prandaj përmendesh në fillim pjesën e kronikës së Zez, që ka pasur raste kur televizionet informative i kanë bërë njerëzit sikur kanë ndruar jetë në një aksident kur realisht ishte gjallë. Dhe imagjinoni çfarë traume psojnë familjarët kur shohin emrin e të afërmit tyre në televizor, pastaj është gjë shumë e rëndë. Besoj se. Kaç kishte? Kaç kishte? Në një sugjerim keni më? Kjo goca për shembull dha një sugjerim interesant, po ju keni ndonjë sugjerim? Zero sugjerim. Kjo nuk do të thotë që ne jemi shumë të mirë, kemi nevojë për përmirësim të vazhdueshëm. Unë do shpreha një mendim, por nga kam vërejtur që në televizionin tuaj, për shembull, problemet të politike dhe kjo është për të ardhur mirë ze në shumë pak vend. Me sa kam parë dhe kam vënë re, nuk e di a janë sakt, po. Dhe kjo më vjen dhe më ndjen mirë, sepse edhe ky brez që ne edukojmë dhe u japim mësim, janë pothuajse të zhveshur nga çdo gjë politike. Nuk kam dëgjuar një nxënës të paktën në klasat ku bëj mësim, që ata të shprehin ndonjë. Ata e biles ideja dhe mesazhi jon si mësues është që ndoshta një ditë do merren me politikë, por në kohën që janë në procesin mësimor,
siç është edhe brenda rregullit dhe ligjit, ana politike dhe ana fetare, domethënë mund të merren jashtë procesit mësimor. Dhe këtë e vërej edhe përsërit prapë ke televizionit tuaj dhe më vjen mirë që ana politike ndoshta zë një përqindje ndoshta të pakët në raport me lajmet dhe shqetësimet e tjera që ka qyteti dhe komuniteti jon. Realisht ne harrojmë ndonjëherë se ku e ka selim PD-ja dhe PS-ja këtu, sepse shkojmë shumë rrall atje, sepse nuk është se na intereson shumë. Politika lokale është shumë e dobët këtu. Mirë, ju falenderoj gjithë që ishte sot me mua. Shpresoj t'ju kemi informuar aq sa duhet, t'ju shërbej mbasi kur t'u bëj profesori në një si quhen ato testimet e vogla edhe rreth kësaj vizite. Faleminderit gjithë. Faleminderit dhe ju. Faleminderit profesor që ishte sot studio. Faleminderit dhe ju dhe ne unë shpreh në emër të fëmijëve që ne do të jemi partner me televizionin Sot 7 për problemet dhe shqetësimet që do të kemi, ne do të bëhemi pjesë, pse jo e ndonjë paneli apo edhe ndonjë emisioni tuaj. Patjetër. Siç e gjetët sot derën e hapur atje poshtë. A hapur është do ditë, që mos kini mirakë. Edhe njerë në emër të fëmijëve të nxënësve të shkollës Gjergj Pejgmeti, ju faleminderit. Faleminderit juve. Mirë miq, ishim me nxënës të klasës së 10 në shkollën gjimnazin Gjergj Pejgmeti. Unë mundova pak me atë modestin tim të kthe përgjigje atyre pyetjeve që ata kishin, sigurisht që ka dhe shumë për të thënë. Por atë historiku që dinim rreth televizionit, sepse këtu ka njerëz më të vjetër që mund të flasin shumë rreth historikut të tij. Ata kanë edhe profesor Petriti në shkollë, që profesor Petriti mund të jap shumë informacion për Sot 7-ën. Faleminderit që qëndruat me ne deri në këto momente. Sigurisht për të vazhduar me pjesën e hapësirës muzikore dhe më pas do të keni siglin për mbyllëse të këtij emisioni. Faleminderit dhe një herë, jemi nesër në mëngjes në orën 8. Kalofshin ditë sa më të bukur.